E trisht, nxirret një person i pajet në Durrës, policia ngre detajet e rënda. Një person i pa identifikuar rreth moshës 60 vjeç është nxjerr i pajet nga deti në Durrës. Policia njofton se nga kqyrja paraprake nuk janë konstatuar shenja dhune dhe dyshohet se ky shtetas është mbytur në det. Njoftim. Durrës. Informacion paraprak. Në Durrës është nxjerr nga deti i pajet një shtetas ende i pa identifikuar rreth moshës 60 vjeç. 1 metër e 70 cm i gjatë, i cili mbante të veshur një xhaket ngjyrë kafe, pantallona ngjyrë kafe, atlete ngjyrë blu. Trupi shëndosh, i thinjur dhe me flok pjesërisht të rëna. Nga kqyrja paraprake nuk janë konstatuar shenja dhune dhe dyshohet se ky shtetas është mbytur në det. Trupi pajet është raportuar në morgun e spitalit të Durrësit.